Dy persona janë arrestuar nga policia e Shkodrës me akuzën e mashtrimit me makina luksoze. Ata paraqiteshin në përpika shitjesh automjetesh duke u hequr si klient serioz dhe të interesuar për blerje. Ata bënin porositë dhe më pas u premtonin shitësve se do t'u transferonin paratë përmes llogarive bankare. Policia thotë se ka dokumentuar që në të paktën 6 raste, duke justifikuar me problem në sistemin e pagesave, dy personat në fjalë merrin makinat e shtrenjta dhe premtonin se pagesën do ta kryenin më vonë. Në prangë ka përfunduar 22 vjeçari Ervin Çobaj, ndërsa në kërkim është shpallur bashkëpunëtori i tij shtetas me inicialet GC 33 vjeç. Policia thotë se këta shtetas edhe pasi merrnin në posedim automjetet, nuk e paguanin çmimin e tyre përmes llogarive bankare. Materialet u referuar në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë edhe për shtetasin BH 44 vjeç, pasi dyshoi se duke patur djeni për këtë veprimtari të kundërlishme, i përvetëson të këto automjete për t'i shitur ato me çmime më të larta.